problemi është që ty në fund të luftës dytë botërore, me gjithë kontributin që dhe, me luftën që u bë goxha luftë, nuk është e vërtet... Jo, nuk e mohova luftën. Mitat Frashi ishte ai që ka thënë që i ka çuar letër në konferencën e paqes, e kam thënë herë tjetër, dhe ka thënë janë vrarë 32.000 dëshmorë ka Shqipëria, jo 28.000. 32.000 dëshmorë, këta që thonë tani që janë vrarë 2.000, janë vrarë 1.000 etj. etj. Këto gjëra nuk, me këto nuk bëhet çaka, por dua të them që në konferencën e paqes të Parisit ushtrua me forcë optimi Shqipërisë, ushtrua nga Greqia, ushtrua nga Anglia, e mbrojtje Shtetet e Bashkuara. Një minutë. Dhe Enver Hoxha. Se do të gjithën. Një minutë. Dhe është një teatr i madh. Jo, s'është teatr ai, s'është kjo është po politika, kjo është historia. Tani më lejo ta mbaroj. Dhe Enver Hoxha kishte përgatitur një fjalim bombastik të fuqishëm shumë aty për të mbrojtur dhe e mbëri fjalimin e tij. Fati i tij keq e që masti u çua greku dhe tha vetëm një gjë. Shiko, ky që thotë që ne kemi luftuar, kemi gjithë atribut gjaku e kështu. Ka president sot Omer Nishanin i cili ka gjenë në partin fashiste, kaq mjaftoi. Kaq mjaftoi dhe u shkuat edhe fjalimi dhe u vun pikë pyetje të mëdha përsëri dhe ne vazhduam të notojmë midis kemi qenë me ata, e kemi qenë me këta. Bëhe sa pasaj si kur të kish fituar këj kravë që ju thoni tani, që pas kanë dhënë dhe këta kontribut. Ne dhe këshu rezikuam coptimin për them.